O gjynaf që të rrini ju të mani këto. Po na jep ti lekët ta presim o kozak se s'kemi lekë. Sa lek po me prem alla, do hapim GoFundMe, ta presim karin. Ne na na Po, gjunë Sa lek po çuna me ja pre karin këtyre pidhropshave, mos t'i le me karë. Duhi një dy motrës time dhe Po çuna, sa lek është me ja pre karin, e kam pasha karin. Do të shkoj në ka vendi, në Filipines, ta prej. Filipines. Po sa lek bën ata, t'ja u presim të dyve, të hapim i GoFund, vari kari. Kush të thotë që do ta prej? Thailand, jo në Filipines, Thailand. Sa lek bën çuna, 3000 euro, po 3, hajde 3000 euro vari karin, 3 3 njëri 3000 euro, më shumë, më shumë. E kemi më shumë. Ta hapim i GoFund, t'ja presim karin, si menon e? Hajde, GoFund ta presim. Jo, dua të bëj E, sa të nim, po sem, se 4 më në, po sa është të topa, kingi, po sem, se 4 më në, o pa blok, qojmë këmi jërë, o se 4 më në, o kapten, po E kemi herë tresh, hajde! Ej, me dënime, i pari jem dënim të fundit, do t'ju shim motra, do t'ju dënoj pidha ato. U posë nga treme. Dënojeni pederasa, do çuna, myteni. E, ce, Na mungovi biskiri, Gozeta, hajde. Ej, ta shiva motrën o kar, mos jem unë TikTok, TikToku merr fund, do të shifsha motrën. A merr vesh, jam unë që komandoj TikTokun, o pidh motrën. Po, zotri Bishi, hajde. Mos ashtu më të do. Po çin kanë pa njerëzit, më gjithë këto ditë që s'kam qenë unë. Çin kanë parë. Ja, galeria nuk Për ditë u kanë lutë o kozak, aman pse s'e fut. Zeni pe, s'keni tre pistoletat. Zeni per. A japi jam gojën ty e pastaj. Komentoni, po ajo, a është vërtet çfarë thënë? Po, okay. Komentoni. Ka le kanë nxirr këto ditë, tre pistoleta për shoqen, të vrav zoti. Ua sa Po, gjinje, po, krejt. Po, ja ku i ke. sa gjinje pidhropsha, të qifsha rob. Ej, mos u shani me rob, të pidh rob, Qa do shani qa me muti fis. do ti, rotkari muti. Po mos u shaj pra nga rob, se nuk ke pse me e sha nga rob, shaj nga fisi dhe vari Okej, do shaj kar. ty nga rob, qifsha rob. E, ta shi fisin në motor. E, Ej, Ngjoni tani, do hap, ngjo këtu, do hap podcastin ju shifsha rrasën, ngjoj herë. Dhe show-un e madh që du me bë, Merre me fillim do Suadën. ftoj 5 pederasta. 5. Nga I të unë jam pesti. pederast, jam filmer. Ti je pidh ropsh, pederast mix, ropshirje. Po, Je pederast mix me pidh ropsh, jeni mix. Nuk e mban mend që të qiva mbyth o kozak. Unë ta shi motrën, bëm më taku herë mu, ngjoj herë. Ngjoj, o pidh motrën, A bëm më futi taku herë mu, pederasti. ti e shifsha motrën, edhe mos më kishin dënu për ty, ti nuk ishe shi më mbyth. A e di këtë. Po të O kishe pidh motrën. Nuk ta siguroj unë që Karin goj do ma Ngjoj. jetë kozak. Je, o pidh motrën. Ua, Ja, moçi. ta tha. Po dak, po ja shifsha motrën pidh çaj që ta jep karin goj ty, ja shifsha të në rëp të shtëpisë unë i Follow, pari. follow grupi 400 veta çonin. Pastaj ja shifshin rëp në pidh 7000 veta që janë ashtu. O zi, Angel. të më rruash A, botën, a ju vjen marra, më jeni të ushqim mbyth, mër, a ju vjen turp, më. na do koka karit. A di çani të vëm, alla, i flesni të Follow, rënë. follow, follow, follow like, follow like, follow like. Ore, e, një minutë. O ti grande, një minutë, kam vetëm një pyetje. Ore, a menoni në i herë që jeni të ushqim mbyth, thellë thellë, a menoni në herë me trunin e juj kur Unë tani shtrini që bëra operim të shifsha rob, për një muaj nuk dua të ha kar, vetëm nga goja. E marr tani. Po ty ta shifsha motrën pidh vetëm nga goja Po thot. të shifsha Po ta, racën. ore një minutë, ore nuk të pyeta kët, po të pyes vetëm kaq. O shoku, ore ti Klea është për të dy. Ku shtriheni në krevat në herë? Ti A flej. menoni se qa pidhin e rove jeni të Ti bërë? kur nuk menoni? shihesh në byth, a menon sa rob, shim jetë, shifsha rob. O pidh motra, a menoni, ore thoni trun, jeni të ushqim byth. Më fal, më. sister. A kupton çfarë jeni të bë, jeni të ushqit e kokra bythës, o pidh ropsha. A kupton çfarë jeni të bë më dha, si se kuptoni më u shifsha fis. Ty kur ta fut në byth, qa mendimi ke për veten? Po ta, unë e di se me ma vra tën familjen, o të shifsha motrën. Me ma vra tën familjen, sot nuk bëhem bythshir. O ju shifsha motrën. Pranoj me ma vra familjen edhe bythshime u bë si ju. Ju shifsha rap. Shifsha rob, te hap sheuras. E kisha pranu me ma vra tën familjen dhe bythshim si isha bë. Jo, vetëm E kështë thënë jo, pa familja e shenjtë. Kozaki. Ja, ma e shenjta, po edhe bytha e shenjta, rëp, se s'jam të dalë me ushqim byth. Po, jo. Më ka falë Zoti me shi, jo me ushi. Ju shifsha rëp se na fliqet gjinin mashkullore mër pidha motre meshkuj. Mirë që shiheni, po shihuni në përcepat paktën, mos ta marri vesh Fal, nuk tën shikoj Shqipëria, meshkull, por ju unë shikoj një shifsha, pederast, një Keni të bythir, ushi, edhe një vene pa ven femër. mër pidha motre. Nuk shikoj Baj, burra ka, unë këtu, shikoj një bythqir i fshehura, një pederast, edhe një gë. Ço botën ime se ta shiva motrën. tani. Mirë, qifsha, o grupi snipe, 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 500 veta, ju qifsha. O Klea, që u bede një moj qifsha ropt edhe ty, edhe kozaqit. Do ju marr mend te juja, unë mos na rruni lesh të karit shumë tash edhe ti dhe Po ti Kozaku. mendoje që ndryshojt galeria tani, moj, e, po pres tre pistoletë se të erdha ta futa plumin në byth, qifsha ropt. Po çuna, Top Channel ka bel lajmin. Kur isha unë ke burgu. O çuna, më duen 20 petulla. Mere Tani petull dënimin e time, e futën gojë. Dënimin e ke Klea, do i thush grandes 5 herë je pidh montre. Pepa, fort me me shpirt. mua. Jepi të shifsha. ara. Pu qifshara. E ju shifsha. ara. Ekrani të qifsha. Ti su vjetu, më o pidh ropsha. Ja. A, a, o grande, a pi në herë madhëlla, ty ish në paranoja që nga mashku po shihesh në byth. Ditë për A, a, a e kupton pi në herë madhë të shifsha rë pale të vinë trut më të shifsha rasën, se kështu esës po të vikan trut ty. Pi herë madh pale po të vinë trut më të shifsha rë. Për ditë po pi o qifsha, o rotka. Pi herë madh më ta shifsha rasën, se pale po të vje po të vje trunin në vend më të shifsha fisin, se kështu s'po të vje gjën të rrezik. E peku vajti shoqja jote ngusht. Ape apelon me dënim, o çuna, mi gjuni 20 petulla shifsha motrën t'ja fusi birra. rë. Ndryshoj akoma galeri. Tash duan zhdu. Po qa duan zhdu kë pa blok, po le të shije se po na ah kari nëse po shihen ane. Një orë, Po shihen grupi këta. keni herë tresh, herë tresh, herë Kari, nëse tresh, po los me shihen këta, dënime. po shihen Po motrën, los me dënime, like, Arruhet futeni kari, gishtin. Se po shihen Ja, këta. ro, bëni Po po po, gishtore. po shihen këta. Po në pjesë motrës pa blok, le të shihen në gojë mbyth. Kemi Ku numrin. ti doj kari të shihen, çta pidh ropsha. Bëni Po gisht. çuna 20 petulla. Kemi herë tresh, A herë kena tresh. në shok 20 petulla. Qifsha rop! Ta shkërdeva bythën, ta derdha shpermën gojë. Byth kimi i deklaruar. Shiva rasën, Ta e qifsha pidh fisi. motrën. Mos e le o burime. Thank you Mos e le o London. burime 20 petulla. Thank you London. Ta hiva rasën. Ta shiva rasën. Ta hy ta futa Po çuna, bythën. 20 petulla, se kena në shok që na gjuas 20 petulla rëpta. Mere petullën time, kam bërë si pidh tani, hajde. Thank you London. Thank you London. Thank you London. O Klea, o pidh motre, foli lojë shkërdhate. Po po tleti me i followers me ti ta bllokon gjithë TikToku ti qifsha rop. O çuna, kret bash, kret bash, kret. Ha? E, po. Hajde grupi. A jena për zëvi, o çuna, shtash jena për i zëvi. rë. Nati është shumë shumë i keq, po. vërtet. Zëvi të trasht, fort. Inati im për çfarë inati? Jo, Respekte nga Malisheva, respekte për ton Malishevën se më keni respektu me i koncert kur kur ju ka marrë në Malishevë. Ma keni mush full Malishevën. Ju du pa fund ton Malishevën. Kush është nga Malisheva? Ju du. E bëni follow, tet lulo grupi, mos më lini. Thank you, London. E mi ne tet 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 dhe shtat lule. Sa foli lojë so pidhropshe kozja hi. Qifsha O rop. të shisha rëp. Edhe katër lule, katër lule, pesë lule, pesë lule, pesë lule, ec. Hajde grupi. Angela London, edhe katër lule o zemrat e mia, katër lule. Foli lojë spidhropshe. Hajde grupi 5 lule, 5 lule, grupi 5 Edhe lule. katër lule, katër lule akoma, katër lule. A kemi E, te, katër te, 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 te. katër lule duam na të ndryshme persona. çuna, krejt bash, katër lule, krejt bash, katër lule, krejt bash, katër krejt lule, bash, katër lule. Hajde një grupi. Edhe katër lule. Jeni tu bë. A do mi gjunë njënë 20 petulla, burr. A se kapëm shiaro. Thank you London. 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 Thank you London. Hajde një grup. Thank you London. Thank you Kozaki që na na maore na goj. O të qifsha fisin pim, thank you qifsha fisin pim. Drops. Ajde çuna. Tap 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 tap. tap. Ajde, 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 20 petulla, ma as petulla s'keni, më shia motrën, pi 20 petulla, më. O burim, po gju 20 petulla më zemra vllajtë. Toni këto zemra Kaloj jo grupi këto zemra. Këtë pedofilin o dha, me ju rraf dhe pederasti, as ju vjet turp më çuna, 3000 veta live, me ju rraf shta pederasta, shta pidha motrën, shta Pederast, pederast e ke provuar ta marrësh O ju, goj. hy si u shiva motrën, ju derdha pluma motrën, shiva, ju brava krejt dhe glok, për dhe vajra. Myteni o çunar. E, ce, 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 myteni këta pidha motrën, shta pederasta, rrëfshana. Edhe i gjatë He moj, u ndryshua galeria jote, ku është galeria? Qifsharo. Do mësosh ti mua për TikTok. Pederast, mbyllë gojën mbyll. Po pres tre pistol, inshallah po nuk e mbajte llafi, se unë do ta kisha gjuajtur avionin. Inshallah po nuk erdhe të ma, se kaq e kaq big matcha ke bërë ke fituar shumë qifsharo. Kur të vish ta marrësh i em gojë. Me bythimin, me bythimin e fsheuras. Bëni pak like, bëni pak like. Ta Po e të çe në pidropshën. O London rrofsh zemra, keni kujdes sekondat e fundit vetëm. E bëni edhe një follow, 400 veta, qysha, zoti. Këtu është fama. Çfarë në las drops? Ua, doli tabela për cigare, qjaro. Do na kaloj, do na kaloj, do na kaloj, do na kaloj. Opa. Erdhi bira tjetër, o çuna. Ne, me sperm. Pis të merë mortja, të kalem ty të qifsha rob të marri mortja. O burim. O grupi, o grupi, o grupi, 500 pik janë, nuk janë shumë. 500 pik, mos e lini të dali E të pari. qifsha rob, të numri im, Mos ta e qifsha lini të dali pari, për zotin, mos e lini. Snipe, një pistoletë është një... Ua, e kalou, ua, e mori. Do kapësh Kosakun. E mori. Kush e gjujti re? E mori motorhimja, e mori. Angie, Greqi. Ja, su file ti kanë skalaçi. Shiva motrën tyre. Shiva motrën tyre. Ja, ro. Faleminderit shumë London. Hajde grupi, bëni pak like, bëni pak Ti like. kanë skalaçi file. O çuna. A e shifni këtë çakmakun re? E futim mbyth e kam e mut, nuk e shikoni. E ka emrin Cricket, o të shifsha motrën, një nga çakmakët më të famshëm në botë. E puthi që të lloj çakmaku, o pidh motra, a shef. Cricket. Çakmaku më i fortë në Shqipëri. Që ky. A e shef. Këtë çakmakun e puthi. Vetëm kështu çakmaku merrni, Cricket. Mos blini çakmak e vari karin tjera, si si është? Blinder. Po po puthe Super pak çakmak. një herë çakmakun, se po puth karin Të shif çakmaku motrën, ta shif çakmaku Cricket motrën. Puthe çakmakun mbyth qifsha rob se e merr ti krejt. Ej, që të shiva. Ej, uh, bëj, bëj dënimin. O ti, Klea, do çohesh në kom, do shtyhesh nga kamera, E do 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 thosh, bërtash 10 herë, o kozak ma 10 hapë në herë. gojë. 10 herë do bërtash me të madhe, o grande, o, o, o njeri pidh motre, 10 herë. Jo, thoj për kozakun se do të shi rob të Klea, do të shi motrën. Ty dhe atë Grande. Hajde. O pidh ropsh, o pidh motre, o pidh ropsh, pidh fisi, qa je ti fis shkërdhym, gjitha i ke ore, o, o byth qiri të shpuar që ke bërë operacion bythën, o rop qir, o pederasti fliqt. U kënaqe kozaki. Hape tjetër. Na ku e more vizën, na hundaj na veshi. Tani do t'ja fusi vizë trashër. Vi, futëm mbyll vizën e trash, aty e meriton qifsha. Në motë të diku e kam lënë, po ta kontrolloj. Më humbi. Toni që më humbi. Thank you London. Po ta kontrolloj. Kemi herë tresh o grupi mos më lini Se pas ka humbur. Qa me humb se qa ka shtur. Ai u shifsha motrën në pederasta që po Qifsha rob. shihin. E ke mirë tësh, e ke mirë tësh, e ke mirë. E kemi herë tresh o grup. Ja ka një, ja ka një, o sa e mirë Kemi herë tresh, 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 tresh. U, sa e mëtu e parëm të kam atë aromën. Pa e Grupi, o Kristo. Pa e Ke prisha e kam faleminderit shumë o aromën. zemra. Tresh. Vjen ajo Justina, Toni është puna. Wow. Toni ju që pini ajo. Të të vjen ajo Justina, sa e shef. Kemi herë tresh. Avash, avash, avash. Ti qesh rob hirja. Po kam pinë asgjë. Po s'ke turp, Kisha po qifsha robt. Po ço me pas turp më të qifsha fisin. Ke pin viza, unë të paktën e hana byth Unë ati. pija shi motrën, viza që atë më qohet kari mu, sepse punoj, në fa familjen time e maj shumë mirë, gjëna shumë mirë dhe mund të pime i vizë të shtëpia ime. I bie me gishtin me byth. Ta pune, unë un kam punë me ushi rob tipave si puna jote. Po, po A më kupton? se mua je bythhir, automatikisht je bythhir. Unë nuk shi njeri në byth, 7 po lule, 7 lule, foli lojës pidropshe. Ty do të kisha shirë motrën, do të kisha futur me i lule, plum. 5 lule, 5 lule. Sa veta ke ropshimo? 10.500 qift Mos u rrofshimi rob. besh, 10.000 qifsha rop. Edhe 3 lule. Fifis, ec Angela. Rinaldo, ec, faleminderit shumë edhe 2 lule, 2 lule, 2 lule, 30 sekonda. Lu, lu po lule qifsha motrën. E mbylli live-in Kastile. Po s'po i gjushin asaj, normal që ta mbyll. Wow. Ti po merresh lek, ti po merresh lek, i erdhi i natë. U leti o pa blok. O mbret. Ati para. Ajo ka ngelur me 70 pikë, ja ropt me 100 ve, me 200 veta brenda. Ja ropt. Ua si doli si besprem për zotin. O çuna, po çi jani Maria ropt, gjuni në gjë. Kujdes, keni kujdes, keni kujdes, keni kujdes. Po çuna, gjuni në gjë në rdyshë. Ropt jam me grip, mos e s'kam pi mall për kokë denarës, po jam me gripër. Të nxori TikTok. Okej, futu, hajde, futu. Sa hapet galeria. Qa thot Lea, ma? E nxori TikToku. E nxori TikToku. Se qa beri, qa beri, nuk e kuptova. Nxori bythën. Po asgjë mos nxori. Okej, hajde, futu, futu. A ka nxjerr, bre? Qa ka nxjerr, më? Ke duke pi bar. Unë, Pa është bre, bre. Grande e preu Lucin, i shi u rëp të njani. do ta nis pastaj në Akoma s'e ka preu çuna, ta ma grande, në shyqy që pas kam grande, roba blok. Gelem të ka qefu barin. Barini mallin. Po qa madhi mërcip sharap se s'është mall bari, o pi dhropsh. Po ku di unë qa, e qa dredh ti aty te Grindr? Unë dredh kët. Grindr është kjo. Po, e di qa është, nuk do mësosh tani, profesor. Ne po ja kam mësoj unë. Po e fute bibilushin tënde e dredh dot aty. Po çuna kam pi 4 birra sot s'kisha pirë, kisha ditë pa pirë. Sa dera të vraf zoti, futu qifsha ropt. Kozak Bisha të presim në Vlorë në verë. Ba blok në Vlorë jemi tën verës. Bëj dënimin. Bëj dënimin, ër. Qa dënim të bëj shkërdhat burr, ajo doli. E, fill motra, bë dënimin, do i thush vetes që unë kom, do i thush vetes që je që je fisqir, 5 herë. Jo, një minut, do bësh meme, do çohesh në kom, dhe do thuash, Snap. një minutë të qifsha motrën të flas. Folo të qifsha ropt, fol. Do çohesh në kom dhe do thush. Dhe do thush, ë, o Shqipe, e preva karin. Jo, Kaq, s'ka pesë herë. shans. Të shiva rob, qofse ma dënimin. Qofse të shiva motrën ma dënimin, qofse ma, ma dënimin. Ty dhe ajo faqe fa, për memet janë pidhropsha, ta dini. O vazhdore, mos e bëni me, o çuna se më ngel atri, rob. Mos e bëni se mërzitet. Po, po Vazhdo. mërzitën, tani do, do dhjes, hec, qa të them? Do thuash pesë herë, o çuna më falni, po unë e preva karin. Pa. Hajde. O çuna, më falni, po tani kam piçk, tani do vi kozaku të më hi piçkën. E, po jo mu më o qifsha motrën, ma O qifsha dënimin. rob, qa dua unë do them, e? E, e, Për me rob si shi s'do deklaruar? më ty. Nuk, me rob shi s'të hap më lohen. Ikro, o Erlisa, ik më qifsha robt, ik më qifsha robt, ti dhe piçk ke nuk ta hi asnjë njeri, ik më qifsha robt. Apa, hajde, shok, ma Ku te dënimin. te, e, be. E thash dënimin o qifsha robt. E thash Një minut. Bëhe pesë herë tani. Ma e dënimin. O çuna, e preva tani kam piç. O çuna, e preva tani kam piç. O çuna, e preva tani kam piç. Po pres, Po çuna e preu rëpqiri, e preu o vlla, e preu po më pres të qiri. kozakin të ma fusi pak. E preu Kam më të të ngushtë qiri. tani qifsha bythën. Prita transmeti senin. Ja, WhatsApp. se do llafa ai, nuk kam kohë për llafë. Një minutë, një minutë.